Ju përshëndes të gjithëve, do jemi së bashku në këtë edicion informativ me mua, Erninda Luzi. Do shkojmë me njëherë drejt për së drejti në kuvend ku ka nisur diskutime dhe mes tyre diskutimet për buxhetin faktik. Lartë shtetit dhe ne 103 rregullores paraqet sot raportin vjetor kryetari i kontrollit lartë shtetit zoti Arben Shehu. E ftoj zotin Shehu të futet në sallë. Ndjes zoti Shehu, 1 minutë, ndjes. Për procedurë zoti Balluku, Këlliçi. Unë e di që e keni mendje ke tuneli Palloshit, nuk keni faj, po Ndjes për lapsusin. e di, zonja Balluku ka një merit në fakt që na ka shpik një mikrotoponim të ri, tuneli Llogaras nga sot quhet tuneli Palloshit, kështu që Do të shkojmë njëherë drejt për së drejti me panajirin më të madh të biznesit. Në periudhën dhe veçanërisht në Krishtlindje që jam e bindur që shumë kohë përpara në Dardë shkohet edhe në këto fshatra turistik sepse dhe këto janë bërë shumë interesante, por rritja e kapaciteteve njerëzore shumë e rëndësishme. Trajnimet dhe domethënë dhe punësimi i këtyre të rinjve që ne shpesh edhe iniciativa siç Armando po thotë, është vërtet orientimi ku ne duhet të synojmë, sepse edhe ajo që ne lidhim pak me turizmin kulturor është dhe një pikë, një shtyllë që po merr shumë fokus në vitet e fundit është dhe industria kreative. Pra, pak kohë përpara neve na erdhi një tur producentës që vinin nga Hollywoodi, nga HBO-ja për të bërë një sightseeing ose për të parë disa lokacione vendodhje të ndryshme në Shqipëri, për të parë mundësi të ndryshme xhirimesh, sepse kanë një interes normalisht edhe për shkak të kostove apo ndërlidhjes me tregun. Plotësisht dakord, po pyetja ime është Shqipëria e turizmit 2030. Po. Aty si do të jemi? Parashikohet, le të themi tani, nëse ne i referohemi objektivave specifik që ekspertët normalisht kanë punuar dhe që e thash dhe në fillim që nuk është thjesht punë e një Ministrie e Turizmi, është një punë e përbashkët që lidhet me pushtetin lokal, me Ministritë e Linjës që lidhen që ke infrastruktura dhe përmirësimi i itinerareve, që rezulton, le të themi, në një plan më afatgjatë në le të themi 4 fishimin e të ardhurave në buxhetin e shtetit vetëm përmes formalizimit të tregut, që është gjithashtu një problematik dhe një sfidë që duhet lidhet që ke monitorimi i tregut, sepse ne shkojmë në restorante, në hotele, qoftë edhe vetë dhe na vjen turp të kërkojmë faturën dhe ndërkohë ata nuk e sillin faturën dhe këtu do të jenë edhe instancat e tjera që e kontrollojnë, gjobisin dhe ato të ardhurat të shkojnë dhe në buxhetin e shtetit në mënyrë që buxheti i shtetit dhe bashkitë kanë atë mënyrën e vetë të përmbledhjes së të ardhurave, të investojnë drejt përmirësimit të infrastrukturës, që tani punohet për sezonin e ardhshëm turistik, që shihet që ke linja Bregdetit, deri tek shërbimet që duhen ofruar, qoftë tek ato eksperiencat të cilat duhen paketuar sipas zonave, dhe është kjo ndarja rajonale që është bërë në 6 rajone, që është konceptuar dhe si pjesë e strategjisë, duke qenë se tipologjitë ndryshojnë. Pjesa e rritjes së kapaciteteve, që thamë rreth 65% e këtyre të rinjve presupozohet që do duhet të jenë pjesë e zinxhirit të turizmit që të ofrojnë shërbimet të tyre, dhe patjetër që kjo kërkon një koordinim. Kjo është një punë koordinuese që lidhet që ke infrastruktura, rrugë, aeroporte, porte, që ne i dim shumë mirë investimet e mëdha që po bëhen dhe që pritet le të themi të inaugurohen, të cilat në mënyrë të tërthort ose direkte do të sjellin një lloj impakti të menjëhershëm. Unë mund të flas më shumë për pjesën edhe kulturore, ku vetëm muzeet apo institucionet e rëndësishme kulturore që ne presim të inaugurojmë, për shembull vitin e ardhshëm, besoj brenda pranverës do të inaugurohet Galeria Kombëtare e Arteve, e cila për rreth 3-4 vite ka qenë mbyllur. Po ajo do të thotë Muzeu Historik Kombëtar, i cili është një proces edhe më i gjatë, sepse normalisht flitet për memorien, kujtesën historike kombëtare dhe normalisht duhen trajtuar me kujdesin e dur, sepse në disa nga takimet që ne kemi zhvilluar, me të drejtë dikush thoshte që vjen në Tiranë dhe gjëja vetme që ti ndeshësh është historia komunizmit, pra shkon ke Bunkarti ose ke Shtëpinë e Gjetheve, ndërkohë që Tirana ka dhe historitë e saj që duhet të tregojë.
Po, për ato bunkeret tona vazhdojnë të klikohen si destinacioni ose më saktë kurioziteti më i madh i turistëve tanë. Patjetër, por ka dhe shumë më tepër për të mësuar për historinë tonë dhe varet se si ne së bashku, institucione, ministri, bashki, por edhe sektori privat po shkon, siç është rasti dhe i Armandos, që na përgëzoi sepse ka bërë ato që ndonjëherë shpesh institucionet publike nuk e bëjnë siç duhet dhe e bën një i ri që mbledh disa të rinj dhe e bën përmes sektorit privat, duke gjeneruar dhe të ardhurat, duke qenë dhe i vetë qëndrueshëm, sepse të justifikohesh që ne nuk prodhojmë dot të ardhura, ndonjëherë është vërtet justifikim dhe në fakt ka njerëz që me vendosmërinë e tyre dhe ka shumë eksperienca të tilla në Shqipëri, siç është rasti i Mrizit Zanave që kanë ardhur, kanë investuar aty në momente kur njerëzit kanë thënë ti që nge i çmendur që e duke bërë këtë gjë. Dhe janë sot sipërmarrësit më të mirë që neve kemi. Dhe kjo frymë dhe këto shembuj që ne shohim që janë shembuj pozitiv, besoj po frymëzojnë shumë të rinj apo dhe ata që jetojnë jashtë të vinë dhe të rikthehen jo në trajtën idealiste, por vërtet vinë të investojnë në vendin e tyre dhe të ofrojnë eksperiencën më unike që turistët apo edhe për veten e tyre të gjenerojnë të ardhura për të jetuar mirë në Shqipëri. I tekstu tu tango, po ky turizmi shqiptar është valle dhe është valle kuksi që ti je rresht dhe po gaboj njëri del valle shumë e shumtuar. Kështu që ky është valle kuksi, nuk është thjesht dy veta, as marrëdhënia një individi. Zonja Kotelli, si mund të le të themi të involvohet më mirë, të përfshihet më mirë termi turizmi i gjelbër në Shqipërinë e 2030-s ose turizmin 2030? Turizmi i gjelbër do thotë turizëm i qëndrueshëm, po se sa të flas teori se çfarë është turizmi i gjelbër. Për së drejti në panajirin më të madh të biznesit Click Expo Group, ne do të zhvendosemi ndërkohë me informacione të tjera. Zëvendës kryeministra njëherë është ministre e infrastrukturës dhe energjetikës Belinda Balluku, teksa inspektoi në stacionin elektrik Tirana 2, foli edhe për investimet në rrjetin energjetik. Ajo tha se humbjet kanë rënë, ndërsa theksoi se tashmë për shkak të numrit të lartë të vizitorëve, nevojitet forcimi i lidhjeve energjetike me rajonin. Zëvendës kryeministrja, njëherësh ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, ishte këtë të njëjtën në nën stacionin Tirana 2, ku është investuar për rritjen e kapaciteteve transmetuese, të cilat garantojnë përmirësim të furnizimit me energji për rajonin e Durrësit dhe të gjithë zonën jugperëndimore. Në fjalën e saj, Balluku tha se humbjet e energjisë në rrjet kanë pësuar rënje. Ne kemi informuar publikun për sa i përket humbjeve teknike të OSHE-s, duke qenë se OSHE-ja është, le të themi, furnizuesi dhe duke qenë shpërndarësi, njerëzit padyshim e kanë shumë më të lartë interesin për OSHE-n dhe gjithmonë operatori i transmetimit është diçka më e largët për ta. Por operatori i transmetimit është shtylla kurrizore e rrjetit ton energjetik. Që në vitin 2013, kur qeveria Rama mori punët për të drejtuar, humbjet në sistemin e shpërndarjes ishin 45%. Sot ne kemi arritur në 17%, është bërë një punë kolosale dhe 17% është një mesatare për gjithë Republikën. Pa harruar se kemi vende, për shembull siç është rasti i kombinatit, ku kemi 4% humbje, që janë nivelet europiane. Duhet thënë që volumet e transmetimit të energjisë elektrike janë rritur ndjeshëm 5 vjeçarin e fundit në të gjithë rajonin. Ne këtë e shikojmë sidomos gjatë periudhës të verës, duke qenë që tashmë edhe vetë Shqipëria është një vend ku numri i vizitorëve i shtohet numrit të banorëve duke e rritur me disa fisha të, pra edhe kërkesën për energji. Dhe gjithë transmetimi që ndodh nga Greqia në drejtim të Shqipërisë apo Anasilltas apo edhe linja e Malit të Zi që përdoret edhe për eksportet në Itali janë gjithmonë të ngarkuara. Kjo është arsyeja pse Republika e Shqipërisë prej kohësh përmes operatorit transmetimit dhe Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë është ulur në tryezën e negociatave me qeverinë italiane, me Ministrinë e Energjisë italiane, por edhe me kompaninë, pra me operatorin e transmetimit italian që quhet Terna, për të diskutuar edhe me i partner të tretë, faktikisht janë Emiratet e Bashkuara, për të diskutuar për ndërtimin e linjës nënujore direkt që do të lidhë Shqipërinë me brigjet italiane. Ndërkaq, pas përfundimit të këtij nën stacioni, do të ketë edhe 3 linja të tjera për furnizimin e 3 zonave periferike të Tiranës.
Guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Seko deklaroi se të dhënat makroekonomike në vend tregojnë për një ecuri pozitive të rritjes ekonomike shoqëruar me një klimë të favorshme për zhvillim ekonomik afatgjat. Por guvernatori vuri theksin të pasigurit të shumta dhe një sër sfidash të reja që kërkojnë një qasje strategjike dhe fleksibilitet të politikave makroekonomike. Të dhënat makroekonomike në vend tregojnë për një ecuri pozitive të rritjes ekonomike, shoqëruar me një klimë të favorshme për zhvillimin ekonomik afatgjat, të mbështetur nga stabiliteti monetar dhe financiar. Deklarata u bë nga guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Seko në takimin e 19 të kërkimeve ekonomike për Europën Juglindore, ndërkohë guvernatori vuri theksin te pasiguritë e shumta dhe një sër sfidash të reja që kërkon një qasje strategjike dhe fleksibilitet të politikave makroekonomike. Pasigurit globale si pasojë e tensioneve gjeopolitike, ndryshimet në zinxhirët e furnizimit dhe luhatjet e çmimeve ndërkombëtare të energjisë dhe ushqimeve vazhdojnë të ndikojnë pritshmëritë e agjendave ekonomike dhe kushtet tregtare të vendit. Njëkohësisht, tranzicioni drejt një ekonomie më të gjelbër dhe digjitale kërkon investime të mëdha publike dhe private, rritje të produktivitetit dhe përshtatje të strukturës së prodhimit. Nga ana tjetër, ndryshimet demografike, si plakja e popullsisë dhe emigracioni vazhdueshëm i forcës së punës, po kufizojnë ofertën e burrimeve njerëzore, duke ndërlikuar në potencialin afatgjat të rritjes ekonomike. Në këtë mjedisëri gati të paparashikueshëm, rritja ekonomike e qëndrueshme dhe ruajtja e stabilitetit makroekonomik është një sfidë më vete, e cila kërkon politika të kujdesshme monetare dhe fiskale, rritje të efikasitetit të tregjeve financiare dhe zhvillim të mëtejshëm të tyre. Në këtë kontekst nevojiten reforma të rëndësishme transformuese për të rritur produktivitetin përmes inovacionit, investimeve, përmirësimit të klimës biznesit, rritjes së konkurrencës, ngritjes së strukturave më të mira digjitale dhe përfshirjes më të gjerë financiare ekonomike. Sipas guvernatorit, roli i Bankës së Shqipërisë është dhe do të mbetet thelbësor në këtë rrugëtim për garantimin e stabilitetit makroekonomik dhe financiar. Sipas të dhënave, mbi peshën e qarqeve në prodhimin e brendshëm bruto vërehet një përqendrim i lartë ekonomik në Tiranë, e cila përfaqëson rreth 43.86% të prodhimit të brendshëm bruto kombëtar. Kjo shpërndarje dëshmon për një pabarazi të dukshme rajonale në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, me përqendrim të lartë të aktivitetit ekonomik në qendrat urbane dhe bregdetare. Shqipëria vijon të rritet ekonomikisht, por jo në mënyrë të barabartë, ndërsa kryeqyteti përjeton një bum ekonomik dhe mban gjysmën e rritjes së përgjithshme të vendit. Disa qarqe të tjera po lëvizin me ritme shumë të ngadalta, duke thelluar ndarjen mes Shqipërisë së zhvilluar dhe asaj që mbetet pas. Në vitin 2023 ekonomia shqiptare u rrit me 4.02% në terma real, ndërsa prodhimi i brendshëm bruto kombëtar me çmime korrente arriti në 2.36 trilion lekë. Këtë rritje mbajti kryesisht qarku i Tiranës me një kontribut prej 2.06% që përbën gati gjysmën e gjithë rritjes së vendit. Pastaj rënditet Fieri dhe Durrësi që tregojnë rëndësinë e aksit qendror dhe perëndimor për ekonominë shqiptare. Në krahun tjetër, Kuksi, Dibra dhe Gjirokastra dhanë kontributet më të ulta duke reflektuar mungesën e investimeve dhe aktivitetit ekonomik në këtë zona. Sipas të dhënave mbi peshën e qarqeve në prodhimin e brendshëm bruto vëret një përqendrim i lartë ekonomik në Tiranë, i cili përfaqëson rreth 43.86% të PPB-s kombëtare, një tregues i qartë i roli dominues të kryeqytetit në ekonominë e vendit. Pas Tiranës rënditet qarku i Fierit me 10.57% të peshës dhe Durrësi me 10.32%, të cilat përbëjnë qendra të rëndësishme industriale dhe tregtare. Elbasani me 6.2% dhe Vlora me 6.07% kontribuojnë gjithashtu ndjeshëm duke reflektuar një pranit konsiderueshme ekonomike në rajonet qendrore dhe bregdetare. Qarku Shkodër me 5.04% dhe Korç me 4.85% kanë një peshë më të moderuar, ndërsa Berati, Lesha, Dibra, Gjirokastra dhe Kuksi mbeten më të dobta ekonomikisht me kontribute që variojnë nga 1.44% dhe 3.59%. Kjo shpërndarje dëshmon për një pabarazi të dukshme rajonale në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë me përqendrim të lartë të aktivitetit ekonomik në qendrat urbane dhe bregdetare, krahasuar me vitin 2022, vjet e re një zgjerimi peshës së Tiranës, Vlorës, Fierit dhe Dibrës. Buxheti për bujqësinë është rritur me rreth 16.5 milion euro në vitin 2026 në raport me një vit më parë. Qeveria ka shtuar fondet për prodhimin bujqësor, ujitjen dhe sigurinë ushqimore.
Rreth 16.2 miliard lek apo afro 168 milion euro do të shpenzohen për sektorin bujqësor gjatë vitit 2026. Buxheti për bujqësinë është rritur me 1.6 miliard lek apo rreth 16.5 milion euro në raport me buxhetin fillestar 2025, por sërish mbetet në nivel të ulët me nevojat aktuale të këtij sektori për mbështetje, me qëllim zgjerimin e prodhimit, rritjen e cilësisë dhe eksportin. Por si shpërndahen këto para? Pjesa më e madhe e fondeve afro 7.7 miliard lek shkojnë për zërin e zhvillimit rural, ku përfshihet mbështetja direkte për fermerët përmes skemës së subvencioneve, prodhimi bujqësor, blegtoral, agroindustria e të tjera. Në këtë zë janë shtuar rreth 500 milion lek apo 5 milion euro në raport me vitin e kaluar. Ndërkohë, një zë të rëndësishëm në buxhet zë menaxhimi i infrastrukturës së ujitjes dhe kullimit, program për të cilin janë akorduar 3.6 miliard lek. Shtesa e fondeve për vitin 2026 për ujitjen dhe kullimin është rreth 7 milion euro. Afro 2.9 miliard lek do të shkojnë për sigurinë ushqimore dhe mbrojtjen e konsumatorit, një sektor që ende është problematik, pasi gjatë vitit të fundit disa ngarkesa të destinuara për eksport janë kthyer pas për shkak të normave të larta të pesticideve të përdorura. Edhe në këtë zë rezulton një shtesë fondesh prej rreth 3 milion eurosh. 580 milion lek është buxheti që do të shkojë si mbështetje për peshkimin, i cili ka pasur një rritje shumë të lehtë nga viti i kaluar. 819 milion lek për këshillimin e fermerëve dhe informacionin bujqësor, me një shtesë prej 60 milion lekësh dhe 25 milion lek për menaxhimin e qëndrueshëm të tokës bujqësore. Rritja e buxhetit për bujqësinë kompenson edhe politikën e re fiskale, e cila ka për qëllim të mbështesë dhe lehtësojë fermerët nëpërmjet rishikimit të skemës së kompensimit të prodhuesve bujqësor, duke prezantuar një normë dhe procedurë të re të kompensimit për fermerët. Përmes kësaj skeme, fermerët do të kompensohen me një normë prej 10% për tatimin mbi vlerën e shtuar, e paguar për blerjen e mallrave dhe shërbimeve në funksion të realizimit të aktiviteteve të tyre prodhuese bujqësore. Efekti financiar është vlerësuar në rreth minus 1.5 miliard lek. 11 ministri dhe 31 institucione qendrore do të integrojnë buxhetimin gjinor në programet e tyre me një total prej mbi 84 miliard lekësh që përfaqëson 9.5% të buxhetit kombëtar të vitit 2026. Këto masa synojnë të sigurojnë mundësi të barabarta dhe zhvillim të qëndrueshëm për të gjithë qytetarët. Në buxhetin e vitit 2026, qeveria shqiptare ka vendosur ta thellojë angazhimin për barazinë gjinore dhe fuqizimin e grave dhe vajzave në të gjitha fushat e jetës. Buxheti i vitit 2026 ofron buxhetim gjinor në programet e tyre, me një total prej mbi 84 miliard lekësh, që përfaqëson 9.5% të buxhetit kombëtar. Strategjia kombëtare e barazisë gjinore 2021-2030, e cila përfshin 5 shtylla kryesore veprimi, do të vijojë të zbatohet përmes programeve konkrete në sektor si arsimi, shëndetësia, drejtësia, bujqësia dhe kultura. Një ndër ristit më të rëndësishme është përfshirja e buxhetimit gjinor në 85 nga 131 programe buxhetore. Një rritje e ndjeshme që tregon se barazia gjinore po shndërrohet në standard të politikave publike. Përmes 11 ministrive dhe 31 institucioneve qendrore, qeveria synon të garantojë që asnjë grua apo vajzë të mos mbetet pas. Në sektorin e shëndetësisë, për herë të parë do të financohet plotësisht ndërhyrja kirurgjikale për rikonstruksionin e gjirit për pacientët me kancer, nga e cila pritet të përfitojnë rreth 350 gra në vit. Po ashtu do të zgjerohet mbulimi i shërbimeve për nënat dhe bebet, si dhe programet e depistimit të kancerit të gjirit dhe qafës së mitrës. Në arsim prioritet do të jetë mbështetja e vajzave nga zonat rurale dhe familjet në nevojë, me rreth 220.000 nxënës që do të përfitojnë libra falas. Në punësim dhe mbrojtje sociale do të rritet ndihma financiare për gratë kryefamiljare, nënat me shumë fëmijë dhe gratë e moshuara, me synimin për të zbutur pasojat ekonomike të inflacionit dhe për të lehtësuar riintegrimin në tregun e punës. Gratë fermere do të kenë më shumë mundësi për të përfituar nga skemat e mbështetjes në bujqësi dhe për të marrë këshillim profesional. Ndërsa në kulturë prioritet do të jepet artistëve dhe artizaneve që promovojnë trashëgiminë kulturore shqiptare. Në drejtësi do të zgjerohet ofrimi i ndihmës ligjore falas për gratë dhe vajzat në nevojë, si dhe programet e riabilitimit për gratë që vuajnë dënime. Nga ana tjetër, gratë e dhunuara, të cilat përbëjnë rreth 47% të përfituesve, do të vijojnë të mbështeten nga shërbimet sociale. Qeveria thekson se këto masa janë në përputhje të plotë me objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm të OKB-s, duke synuar një shoqëri më të barabartë dhe gjithëpërfshirëse, ku çdo grua dhe vajzë të ketë mundësinë të kontribuojë të zhvillohet në mënyrë të barabartë. Kryeministri Edi Rama nderoi me yllim për mirënjohjen publike profesor Hubert Hasenauer, rektorin e Universitetit të Mirënjohur Boku në Austri. Sipas kryeministrit Edi Rama, profesor Hasenauer ka kontribuar me përkushtim në transformimin e Universitetit Bujqësor të Tiranës sipas modelit Boku të Vjenës në rrugën e njësimit të diplomave mes tyre.
Kryeministri Edi Rama nderoi me yllim për mirënjohjen publike profesor Hubert Hasenauer, rektorin e Universitetit të mirënjohur Boku në Austri, për kontributin dhe për kushtimin e tij mbreslënës në transformimin e Universitetit Bujqësor të Tiranës sipas modelit të Boku të Vjenës në rrugën e njësimit të diplomave mes tyre. I nderuar miku im dhe mik dhe kolegi të pranishmëve, unë besoj që kjo sotmja nuk është thjesht një ceremoni nderimi për një individ që e meriton plotësisht këtë nderim, por është edhe një moment simbolik që rinxjerm pa lidhjen mes dy traditash të vjetra dhe jo të vogla, austriake dhe shqiptare, në një spirale të përbashkët, vlerash si dia për kushtimi, dashuria për tokën e vetë njeriut. Nuk do të mjaftonte dot hapësira e një fjale të tillë për të përshkruar të gjithë këtë rrugtim, sa të shkurtër aq edhe kuptim plot që na lidhi së bashku, por unë pata dëshirë sot i dashur Hubert, i nderuar profesor, t'ju them se ju i bashkoheni një konstelacioni yjesh që nga Austria kanë dizulluar mbi qiellin e Shqipërisë. Kryeministri Rama theksoi se fal kontributit të profesor Hubert Hasenauer, Universitetit Bujqësor i ka rilindur jo thjesht shpresa, por i ka rilindur ambicia, i ka rilindur dëshira dhe pasioni, si dhe besimi. Projekt buxheti i vitit 2026 parashikon rritje të ndjeshme të pagave të administratës publike, duke arritur 140.1 miliard lek ose 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Krahasuar me vitin 2024, kjo shënon një rritje prej 20.4 miliard lek. Ndjekim kronikën. Projekt buxheti për vitin 2026 tregon se shpenzimet totale për pagat në administratën publike janë planifikuar në masën e 140.1 miliard lekëve, por si ka evoluar kjo tendencë krahasuar me buxhetet e mëparshme, në buxhetin e vitit 2024, shpenzimet për pagat e administratës ishin planifikuar në masën e 119.7 miliard lekëve, duke zënë 4.9% të prodhimit të brendshëm bruto. Sipas buxhetit të vitit aktual, shpenzimet e pagave për administratën janë 127.6 miliard lekë, ndërsa në projekt buxhetin e vitit 2026, shpenzimet e pagave të administratës janë shtuar duke arritur në 5% të prodhimit të brendshëm bruto. E kësaj, duke u referuar të dhënave, nga viti 2024 deri në 2026, shpenzimet e pagave të administratës përbën një rritje prej 20.4 miliard lekësh. Rritja graduale e buxheteve për pagat reflekton synimin e qeverisë për të përmirësuar standardin e jetesës për punonjësit e administratës dhe për të ruajtur motivimin e tyre në të gjithë sektorët publik. Ky proces prek të gjitha nivelet e administratës dhe sektorët kryesor publik. Por kujtojmë që nga një korriku i vitit 2024, qeveria shqiptare ndërmori nismën e rritjes së pagave të administratës shtetërore, ku përfituan punonjësit e sistemit arsimor parauniversitar, punonjësit e sistemit shëndetësor, punonjësit e sistemit të sigurisë të vendit, policisë së shtetit, policisë së burgjeve, gardës së Republikës, forcat e armatosura, punonjësit e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, si edhe punonjësit e nivelit zbatues dhe mbështetës të administratës shtetërore. Konkretisht, ishin 14.720 specialistë të administratës që përfituan rritje, 36.570 punonjës mësimor, 15.858 mjek të përgjithshëm dhe infermier dhe rreth 22.500 punonjës të sistemit me grada.
Ministri i Financave Petrit Malaj ka prezantuar projekt buxhetin e vitit 2026 në konferencën e kryetarëve të Kuvendit. Sipas tij, ky dokument vendos një gur themeli në drejtim të rritjes së pensioneve për të siguruar një pagesë dinjitoze për këtë kategori. Buxheti i vitit 2026 vendos një gur themeli në drejtim të rritjes së pensioneve për të siguruar një pagesë dinjitoze për këtë kategori. Ministri i Financave Petrit Malaj, gjatë prezantimit të draftit në konferencën e kryetarëve, shpjegoi se si do të funksionojë skema e rritjes çdo muaj. Për te indeksimit vjetor, që do të zbatohet rregullisht, do të zbatohet edhe rritja mujore e pensioneve, për të arritur deri në fund të mandatit që pensioni urban me vitet plota pune të shkojë në 40.000 lek nga 27.350 lek që është sot. Pensioni urban i pjesëshëm të shkojë mesatarisht 22.000 lek nga 15.850 lek që është sot. Pensioni rural të shkojë 18.000 lek nga 11.500 që është sot. Pensioni familjar të shkojë 18.000 lek nga 11.400 lek që është sot. Pensioni invaliditetit të shkojë 30.000 lek nga 20.000 lek që është aktualisht. Kjo rritje e pensioneve e buxhetuar për të treja vitet nuk është thjesht një politikë sociale, por një politike domosdoshme që vjen në kushtet e konsolidimit ekonomik. Malaj foli dhe për rritjen e pagës minimale në 50.000 lek nga 1 janari 2026, me planin për të arritur në 70.000 lek në fund të mandatit. Ndërkaq sa i takon pagave në administrat, ai tha se do ketë indeksim çdo 2 vjet. Për herë të parë, ne do të nisim për administratën publike zbatimin e indeksimit të pagave një herë në 2 vjet. Gjithashtu do të ketë rritje page më të lartë kryesisht për punojësit e sektorëve mbështetës, por edhe për kategori të tjera. Kostoja totale e rritjes së pagës minimale, së bashku me indeksimin parashikohet të jetë rreth 10 miliard lek dhe prek mbi 144.000 punojës, qofshin ta të nivelit qendror apo dhe vendor. Mbledhja e konferencës së kryetarëve nisi me debate, pasi deputetët e opozitës sollën në vëmendje rregulloren për paraqitjen e projekt buxhetit së bashku me paketën fiskale, që nuk është depozituar ende në kuvend. Malaj tha se ajo është ende në konsultim me grupet e interesit dhe me faktorin ndërkombëtar, sepse po përafrohet legjislacioni tatimor dhe doganor me direktivat e Bashkimit Evropian. Ndërkohë, për bizneset, premtoi stabilitet fiskal dhe siguri juridike të kontratave, ndërsa shtoi se çdo politikë fiskale ndërmerret për të përmbushur angazhimet për antarësim në Bashkimin Evropian. Shëndetësia, infrastruktura, arsimi dhe ushtria do të marrin fondet më të larta nga buxheti i shtetit edhe për vitin 2026. Në total, buxheti do të jetë 8.5 miliard euro dhe do të shkojë më së shumti në mbështetje të politikave sociale. Buxheti i vitit 2026 është më i lartë i akorduar ndonjëherë në rreth 823 miliard lek, apo 8.5 miliard euro. Por si do të shpërndahen fondet? Referuar projekt buxheti të miratuar në qeveri dhe depozituar për diskutim në kuvend, edhe për vitin ardhshëm sektorët prioritar si shëndetësia dhe mbrojtja sociale, infrastruktura dhe energjia, arsimi, ushtria, do të jenë ndër më të financuarit. Konkretisht, Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale merr pjesën më të madhe të tortës buxhetore, afro 82.5 miliard lek në vitin 2026, ku veç pagave të bluzave të bardha, përfshihen edhe investimet e parashikuara në këtë sektor. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të ketë një buxhet prej 77.2 miliard lekësh, duke u fokusuar më së shumti në investimet në projekte të ndryshme rrugore dhe hekurudhore. Ministrisë së Arsimit i është dedikuar një buxhet prej 64.8 miliard lekësh, në të cilin përfshihen pagat për mësuesit si dhe investimet e parashikuara në këtë sektor. Një peshë të rëndësishme në buxhet zë edhe Ministria e Mbrojtjes me një total prej rreth 59 miliard lek, ku pjesa më e madhe shkon për forcat e luftimit në përmbushje të detyrimit që ka Shqipëria në kuadër të NATO-s për një buxhet mbi nivelin 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit do të ketë një buxhet prej 41.7 miliard lekësh, ku peshën më të madhe mbajnë pagesat për pensionistët dhe ato sociale, ndërsa një shifër e konsiderueshme prej 5 milion euro shkon për investime në arsimin e mesëm profesional. Buxheti konsiderueshëm prej 35.7 miliard lek shkon edhe për Ministrinë e Punëve të Brendshme, ku përfshihen pagat e Policisë së Shtetit dhe Gardës së Republikës.
16.2 miliard lek do të shkojnë për Ministrinë e Bujqësisë, ku pjesa më e madhe e fondeve të akorduara shkon për mbështetjen e fermerëve, rritjen e prodhimit dhe eksportin. Ministria e Drejtësisë do të marrë një buxhet për 14.9 miliard lekësh, Ministria e Financave do të ketë një buxhet për 12.5 miliard lekësh, Ministria e Turizmit 7.4 miliard lek, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme 3.7 miliard lek dhe Ministria e Mjedisit 3.2 miliard lek. Pothuajse në të gjitha ministrit ka pasur shtesë të fondeve në raport me vitin e kaluar, ndërsa reduktim të ndjeshëm të buxhetit është bërë për Ministrinë e Ekonomisë dhe Inovacionit, duke qenë se është hequr Dikasteri i Kulturës. Buxheti për ndërtimin dhe sistemimin e rrugëve do të pësojë rritje për gjatë vitit 2026, duke arritur në 20.22 miliard lek. Projekti me vlerën më të lartë të financimit është ndërtimi i korridorit 8 me një total prej 8.4 miliard lek për 13 lotet, ku aktualisht është duke u punuar. Buxheti për ndërtimin dhe sistemimin e rrugëve do pësojë rritje gjatë vitit 2026. Sipas draftit të depozituar në kuvend, për këtë zë buxhetor janë planifikuar 20.22 miliard lek nga 18.53 miliard lek që ishte si vjet. Referuar listës së shpenzimeve, projekti me vlerën më të lartë të financimit është ndërtimi i korridorit 8, me një total prej 8.4 miliard lek për 13 lotet, ku aktualisht është duke u punuar. Një tjetër projekt i rëndësishëm që merr financim është bypassi i Tiranës, me gati 2.2 miliard lek. Gjithashtu për këtë segment është përfshirë si zë buxhetor për herë të parë edhe loti 3, teksa nisja e financimit parashikohet në vitin 2027. Po ashtu një zë buxhetor i ri është dhe ndërtimi i rrugës lidhëse Tiranë-Elbasan me korridorin 8, që synon lehtësimin e trafikut që krijohet në afërsi të rrethrotullimit të Bredasheshit, teksa financimi edhe për këtë projekt parashikohet të nisë në vitin 2027. Buxheti i vitit që vjen siguron financim edhe për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës në 3 lotet ku aktualisht po punohet, ndërkohë që financimi për fazat 4 dhe 5, që u përfshin si zëra për herë të parë vitin që shkoi, parashikohet të nisë në vitin 2027. Në total për këtë projekt për vitin 2026 janë planifikuar 1.93 miliard lek. Gjithashtu buxheti i vitit që vjen parashikon financime për rikonstruksionin e rrugës kombinat Ndrojsh-Blepa, jo vetëm për lotin 1, por si vjet janë buxhetuar edhe lotet 2 dhe 3. Këto dy segmente janë të vetmit për të cilët fillon financimi i ri, pasi gjithë projektet e tjerë janë vazhdim nga vitet e kaluar. Një projekt që merr buxhet është dhe rehabilitimi i rrugës Fjerë-Kthesa e Patosit Fratar me 1.2 miliard lek, si dhe ndërtimi i fazës 1 të bypassit të Sarandës me një fond prej 720 milion lek të vënë në dispozicion. Paralelisht do vijojë financimi për kontratat e partneritetit publik-privat me një vlerë totale prej rreth 5.3 miliard lek. Parat do shkojnë për koncesionin e rrugës së Arbrit, autostradën Milot-Morin, ndërtimin e rrugës Orikum-Dukat, si dhe shërbimet inxhinierike të tyre, përfshirë dhe PPP-t për ndërtimin e aksit Tuman-Kashar dhe Lekaj-Fjerë. Sipas projekt buxhetit të vitit 2026, Ministria e Mbrojtjes do të ketë në dispozicion 58.9 miliard lek, që përfaqëson një rritje prej 10 miliard lekësh krahasuar me vitin 2025. Kjo rritje përkthehet në një shtim për 20% të buxhetit vjetor. Në projekt buxhetin e vitit 2026, Ministria e Mbrojtjes këtë vit do të ketë në dispozicion 58.9 miliard lek ose rreth 10 miliard lek më shumë se vitin e kaluar. Rritja e shprehur në përqindje vlerësohet në 20%, duket se pikërisht kjo ministri ka marrë prioritetin më të madh në financim, nisur edhe nga rritja, e cila është më e madhja ndër institucionet kryesore. Kjo rritje e fondit reflektohet edhe në peshën që zë buxheti dedikuar kësaj ministrie krahasimisht me prodhimin e brendshëm bruto. Këtë vit fondi përbën gati 2.36% të PPB-s, ndërkohë që vitin e kaluar ishte më i ulët. Kujtojmë se në samitin e mbajtur në Hag u miratua objektivi për rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes në 5% të PPB-s deri në vitin 2034. Shqipëria është adaptuar me kërkesën e re të NATO-s dhe ka pranuar të çojë shpenzimet për mbrojtje në 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Për vitin 2026, Ministria e Mbrojtjes ka në fokus përmbushjen e reformave të nisura dhe realizimin e detyrave kushtetuese të forcave të armatosura, si dhe angazhime ndërkombëtare në kuadër të NATO-s dhe bashkëpunimit rajonal. Përmes buxhetit të planifikuar synohet modernizimi i kapaciteteve dhe infrastrukturës ushtarake, përmirësimi i mjediseve të punës dhe pajisja e forcave me armatim bashkëkojor të përputhshëm me standardet e aleancës. Gjithashtu ndër të tjera, Ministria synon rritjen e angazhimit të forcave të armatosura në operacionet e NATO-s dhe menisma të reja ndërkombëtare, si dhe forcimin e gatishmërisë për mbrojtje kombëtare, përballimin e krizave dhe emergjencave civile. Një prioritet i veçantë mbetet lartësimi i figurës ushtarakut përmes politikave të karrierës, rritjes së transparencës, përgjegjshmërisë dhe luftës kundër korrupsionit në radhët e forcave të armatosura.
47.3 miliard lek në formën e transfertave do të shkojnë për pushtetin vendor në vitin 2026. Bashkia do të kenë një buxhet afro 9% më të lartë se buxheti i pritshëm vendor për vitin 2025, ndërkohë që rritja me 1.6 miliard lek ka pësuar transferta e pakushtëzuar. Bashkia do të kenë një buxhet afro 9% më të lartë se buxheti i pritshëm vendor për vitin 2025. Transferta e pakushtëzuar e përgjithshme dhe sektoriale përbën një burim të rëndësishëm për financimin e funksioneve të pushtetit vendor. Gjatë vitit 2026, pushteti vendor do të përfitojë në total rreth 47.3 miliard lek në formën e transfertave, nga të cilat 27.8 miliard lek ose 59% është transfert e pakushtëzuar e përgjithshme, e cila shpërndahet përmes formulës. 14 miliard lek ose 30% është në formën e transfertës së pakushtëzuar sektoriale për financimin e funksioneve të transferuara në nivel vendor dhe 5.5 miliard ose 11% në formën e transfertës sektoriale për rritjen e pagave. Në projekt buxhetin 2026, qeveria parashikon një rritje të transfertës së pakushtëzuar me 1.6 miliard lek në raport me vitin 2025. Ndërsa transferta e pakushtëzuar për çdo bashki në vitin 2026 do të jetë me rritje mesatare në nivelin rreth 6.5% dhe për qarqet me një rritje mesatare në nivelin rreth 4.1% krahasuar me një vit më parë. Granti i performancës do të jetë në shumën 200 milion lek, me qëllim nxitjen e bashkive për të përmirësuar performancën e tyre në qeverisje, menaxhimin më të mirë të financave publike vendore dhe rritjen e transparencës. Në projekt buxhet parashikohet që nga reforma e iniciuar nga qeveria në taksën e pasurisë do të vazhdojë të reflektohet në rritjen e të ardhurave të pushtetit vendor. Në buxhetin e vitit 2026, taksa e pasurisë është parashikuar në vlerën 10 miliard lek dhe krahasuar me vitin 2025 rreth 1.4 miliard lek më shumë të ardhura për njësitë e qeverisjes vendore. Financimi i huaj parashikohet në shumën 1.5 miliard lek për zbatimin e projekteve me skem të plot thesari nga njësitë e qeverisjes vendore. Fokusi kryesor në buxhetin e vitit 2026 për Ministrinë e Financave do të jetë vazhdimi i zbatimit të procesit të menaxhimit financiar në nivel vendor në funksion të konsolidimit të decentralizimit fiskal të njësive të qeverisjes vendore. Në buxhetin e vitit 2026, qeveria shqiptare ka rritur fondet për turizmin, kulturën dhe trashëgimin. Vetëm për sektorin e turizmit, buxheti është rritur me 5.9%, duke arritur në 7.39 miliard lek nga 6.97 miliard lek një vit më parë. Në buxhetin e ri për vitin 2026 janë arritur fondet për zhvillimin e turizmit, kulturës dhe trashëgimisë si pjesë e strategjisë për ta bërë Shqipërinë një vend më tërheqës, më konkurrues dhe më të qëndrueshëm ekonomikisht. Në këto sektor buxheti 2026 është rritur me 5.9% nga viti i shkuar, duke arritur në 7.39 miliard lek nga 6.97 miliard lek që ishte vjet. Në fushën e turizmit, objektivi është që Shqipëria të kthehet në një destinacion turistik gjithvjetor dhe cilësor. Për këtë arsye, në projekt buxhet është parashikuar forcimi i rregullave për shërbimin e pastrimit gjatë gjithë sezonit turistik, në mënyrë që zonat bregdetare të ruajnë pastërtinë dhe standardet e kërkuara për një turizëm modern. Gjithashtu një tjetër drejtim është promovimi i produkteve vendase, për të forcuar identitetin e turizmit shqiptar dhe për të nxitur ekonominë lokale. Paralelisht me këtë pritet të rritet numri të punësorëve në këtë sektor, si dhe ai i bizneseve që operojnë në fushën e agroturizmit. Edhe trashëgimia kulturore zë një vend të rëndësishëm në këtë plan. Qeveria synon restaurimin dhe mirëmbajtjen e trashëgimisë arkitektonike dhe peizazhit kulturor, me qëllim ruajtjen e identitetit historik. Sipas parashikimeve, gjatë viteve 2025 deri në vitin 2028, do të restaurohen rreth 156 objekte të trashëgimisë arkitektonike dhe muzeale në të gjithë vendin. Pashtu synohet rritja e numrit të vizitorëve në muzet, monumentet e kulturës dhe parqet arkeologjike, ku vetëm në 4 vitet e ardhshme parashikohet të arrijë në rreth 235.000 vizita. Ndërkohë në fushën e artit dhe kulturës, qeveria ka planifikuar mbështetje të shtuar për aktivitete kulturore në mbar vendin. Deri në vitin 2028, numri i eventeve artistike pritet të arrijë deri në 450 me një rritje graduale në çdo vit. Qëllimi është të forcohet skena kulturore kombëtare, të përfshihen më shumë të rinjt. Mbështetje e veçantë do të jepet edhe industrive kryese dhe skenës së pavarur, të cilat konsiderohen një pjesë thelbësore e zhvillimit kulturor bashkëkohor. Një aspekt tjetër me rëndësi është përfshirja e studentëve në jetën kulturore të vendit. Brenda programit të Paktit të Studentit pritet që numri i studentëve të angazhuar në shfaqje ekspozita apo programe artistike të rritet nga 75 në vitin 2025 në 82 studentë deri në vitin 2028. Në tërësi, buxheti synon të vendosë bazat e një zhvillimi të qëndrueshëm ekonomik përmes turizmit, kulturës dhe trashëgimisë, me restaurimin e objekteve historike, rritjen e aktiviteteve artistike dhe promovimin e produkteve vendase. Shqipëria synon të forcojë imazhin e saj.
Ministria e Arsimit dhe Sporteve ka përcaktuar disa prioritete në projekt buxhetin për vitin e ardhshëm. Fokusi kryesor i politikave të reja do të jetë mbështetja e arsimit bazë dhe të mesëm të lartë, modernizimi i kurrikulave, trajnimi profesional i mësuesve dhe zgjerimi i përdorimit të teknologjisë së informacionit në procesin arsimor. Në Kuvend është depozituar projekt ligji për buxhetin e vitit 2026. Në këtë dokument, Ministria e Arsimit dhe Sporteve ka përcaktuar reformat me synim rritjen e cilësisë së mësimdhënies, përshtatjen e arsimit dhe nevojave të tregut të punës, si dhe përmirësimin e cilësisë së jetës së të rinjve përmes rritjes së pjesëmarrjes së tyre në aktivitete rinore dhe sportive. Fokusi kryesor i politikave të reja do të jetë mbështetja e arsimit bazë dhe të mesëm të lartë, modernizimi i kurrikulave, trajnimi profesional i mësuesve dhe zgjerimi i përdorimit të teknologjisë së informacionit në procesin arsimor. Referuar projekt buxhetit, ndër masat konkrete që do të zbatohen janë rritja e përfshirjes së fëmijëve 3 deri në 6 vjeç në arsimin parashkollor në 83% deri në vitin 2028, reduktimi i klasave kolektive në arsimin para universitar, sigurimi i transportit falas për rreth 35.000 nxënës dhe 13.500 mësues që udhëtojnë në distanca mbi 2 dhe 5 kilometra. Trajnimi çdo vit i rreth 50% të mësuesve të arsimit bazë dhe 100 të mësuesve nga diaspora. Nga ana tjetër do të vijojë ofrimi i teksteve falas për 220.000 nxënës të arsimit bazë dhe 15.000 nxënës nga shtresat në nevojë në arsimin e mesëm të lartë. Sipas prioriteteve 2026-2028 të vendosura nga Ministria e Arsimit dhe Sportit, synohet rritja e numrit të nxënësve që vijojnë arsimin e mesëm publik nga 95% në 98% deri në vitin 2028. Ndërkohë parashikohet rritja e numrit të psikologëve dhe punonjësve social në 450 deri në vitin 2028, si dhe akordimi i bursave dhe mbështetjeve financiare për mbi 4.000 nxënës me nevoja të veçanta, përfshirë fëmijët rom dhe egjiptian, me synimin që ata të ndjekin dhe të përfundojnë arsimin e detyruar në masën 100%. Po kështu do të ketë investime në ndërtimin e infrastrukturës arsimore, laboratorëve të teknologjisë, mjediseve sportive dhe shkollave sipas standardeve europiane. Sa i takon arsimit të lartë, Ministria do të ofrojë bursa për studentët e ekselentë dhe ata në nevojë, si dhe do të mundësoj procesin e ndërkombëtarizimit përmes hapjes së programeve të përbashkëta me universitetet të huaja. Nga ana tjetër, në fushën e arsimit profesional, Ministria e Arsimit synon modernizimin e infrastrukturës, përditësimin e katalogut kombëtar të kualifikimeve dhe përfshirjen më të gjerë të sektorit privat në zhvillimin e programeve profesionale. Referuar projekt buxhetit, ndër objektivat për arsimin profesional 2026-2028 janë rritja e pjesëmarrjes në arsimin profesional në 20% deri në vitin 2028, punësimi i 68.5% të diplomuarve një vit pas përfundimit të studimeve, si dhe rritja e numrit të nxënësve nga zonat rurale dhe nga komunitetet rome e egjiptiane. Këto investime dhe reforma synojnë të rrisin cilësinë e arsimit, të përgatisin të rinjt për tregun e punës dhe të garantojnë mundësi të barabarta arsimime për të gjithë qytetarët si pjesë e objektivave kombëtare për periudhën 2026-2028. Raporti i Komisionit Evropian për vitin 2025 vlerëson Shqipërinë me progres të mirë në sektorin e energjisë. Vendi ka ndërmarrë hapa drejt reformave strukturore, por shumica e rekomandimeve mbeten ende për të zbatuar. Prioritetet për vitin e ardhshëm përfshin miratimin e strategjive kombëtare dhe përputhjen me standardet e Bashkimit Evropian. Shqipëria përparon me hapa të kujdesshëm në transport, energji dhe rrjetet transevropiane. Në raportin e fundit të Komisionit Evropian për vitin 2025, Shqipëria paraqitet me një nivel të përgatitjes mesatare në disa fusha kyçe të ekonomisë, përfshirë transportin, energjinë dhe rrjetet transevropiane. Ndërsa disa rekomandime janë zbatuar pjesërisht, sfidat mbeten të pranishme. Në sektorin e transportit, Shqipëria ka miratuar legjislacionin për ndarjen e kompanisë kurrëdhore në njësi të veçanta dhe ka ngritur një qendër monitorimi të trafikut rrugor me sisteme inteligjente transporti. Megjithatë, progresi është i kufizuar. Komisioni rekomandon miratimin e strategjisë së re kombëtare të transportit dhe strategjisë së sigurisë rrugore, si dhe përfundimin e reformës së autoritetit rrugor shqiptar.
Në fushën e energjisë, Shqipëria ka bërë përparim të dukshëm, veçanërisht në tregun e brendshëm të energjisë elektrike. Prioritetet për 2025 përfshin miratimin e planit kombëtar të energjisë dhe klimës për periudhën 2021-2030, forcimin e Agjencisë së Eficiencës së Energjisë dhe përgatitjen për të bashkuar me tregun evropian të energjisë deri në qershor 2026. Shqipëria ka bërë disa hapa në zhvillimin e rrjeteve të transportit dhe energjisë, por shumë projekte mbeten në fazë përgatitore. Komisioni kërkon për shpejtimin e zbatimit të planit 5 vjeçar, TEN-T dhe nisjen e investimeve për korridorin evropian të transportit, Ballkan Perëndimor mes dheu lindor, po ashtu kërkohet përputhje më plot me legjislacionin e BE-s për rrjetet energjetike. Ndërsa Shqipëria ecën drejt integrimit evropian për parimin në sektorët strategjik si energjia dhe transporti, tregon vullnetin për reforma të qëndrueshme. Me zbatimin e rekomandimeve të Komisionit dhe investimet të mirë fokusuara, vendi ka potencialin të forcojë ekonominë dhe të përmirësojë jetën e qytetarëve në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Sindikatat parlemrojnë pasoja të rënda për punëtorët e sektorit publik dhe qytetarët nëse nuk miratohet buxheti për vitin 2026. Sipas tyre, situata aktuale do të rrezikonte pagat, pensionet dhe funksionimin e shërbimeve bazike si shëndetësia, arsimi dhe policia. Sindikatat e punëtorëve të sektorit publik kanë paralajmëruar pasoja të rënda për punëtorët dhe qytetarët nëse partitë politike nuk arrin një marrëveshje për miratimin e buxhetit për vitin e ardhshëm ose zgjatjen e buxhetit të këtij viti për 3 muajt e parë të 2026-s. Mos procedimi i ligjit për buxhetin e vitit 2026 krahas 100.000 të punësuarve në institucionet publike lë pa të ardhurat 210.000 pensionistë mbi 16.000 përfitues të skemave sociale, 21.000 persona me aftësi të kufizuara, 37.000 veteranë dhe mbi 12.000 familje të dëshmorëve dhe invalidëve. Mundësia e shkuarjes në zgjedhjet e parakohshme pa miratim të buxhetit 2026 ka rritur frikën të punonjësit të sektorit publik. Përfaqësuesit e sindikatave të sektorëve kyç të vendit, shëndetësisë, arsimit, administratës publike dhe policisë thonë se në rast të bllokimit institucional mund të cënohet funksionimi i shërbimeve bazike. Pacientët rrezikojnë të mbeten pa barna esenciale, ndërsa rreth 14.000 punonjës të sektorit të shëndetësisë të mbesin pa paga. Sektori i shëndetësisë është më i godituri pasi mund të mbetet pa financim të rregullt të barnave dhe spitalet mund të përballen me mungesë të materialeve, shprehen përfaqësuesit e këtij sektori. Gjithashtu pasojat do të ishin të ndjeshme dhe mbi 30.000 punëtorë të arsimit, të cilët e kanë pagën si të vetmen burim jetese. Në mungesë të miratimit të buxhetit vjen në rrezik edhe pagesat e mbi 11.000 policëve. Partitë politike nuk kanë dhënë sinjale për arritjen e një marrëveshje që do të shtypë përpara miratimin e buxhetit 2026 apo zgjatjen e afatit për 3 muaj të buxhetit aktual. Në dallim nga ditët e tjera, Lidhja Demokratike e Kosovës ka shprehur gatishmëri për të miratuar vazhdimin e buxhetit nëse vendi shkon në zgjedhje, ndërsa nga lëvizja vetvendosje kanë ofruar zgjedhje për të shmangur bllokimin e buxhetit duke propozuar Glau Konjufcën si kandidat për kryeministër. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër informacione mund të klikoni në faqen tonë të internetit skandv.al ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në rrjetet sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.